ky është një vendim I madh për Shqipërinë, është një fitore për politikën tonë të jashtëm, për kursin tonë konstruktiv në Ballkanin Perëndimor, në Mesdhe. Mund them pa droje që është fitoria më e madhe e politikës tonë të jashtme pas antarësimit të Shqipërisë në NATO, sepse OSBE-ja është një organizatë me dimension mesdhetar europian, me dimension euroatlantik dhe me dimension gjithashtu euroaziatik, shtrihet nga Vancouveri në Vladivostok e përpasoj do të testohen jo vetëm kapacitetet politike dhe diplomatike të vendit tonë gjatë ushtrimit përgjegjësive në trojkë dhe në drejtimin OSBE-s, por njëkohësisht edhe aftësitë tona për ndërvepruar me të gjitha vendet antare të kësaj organizate të madhe, me vendet partnere, me institucionet autonome që operojnë brenda arkitekturës institucionale të OSBE-s, të cilat në një mënyrë anë tjetër kanë impakt pozitiv në hapësirën OSBE-s.